Elvan Agjaton, Era Instrefin, të gjithë emrat që përmendën nuk i kalon kush. Po, që personat që i përmenda janë ikona të modës në Kosovë dhe Shqipëri, të cilët gjithmonë sjellin diçka inovative, qoftë në nivelin e streetwear ose ready to wear, qoftë në nivelin e veshjeve skenike, qoftë në nivelin e veshjeve haute couture. Dhe mendoj që jo rastisht janë, sepse punohet shumë në atë aspekt. Ne kemi në kompani shumë stilista të angazhum, të cilët përkujdesen në baza ditore për okay. këtyra publike dhe për prezentimet e tyre digitale dhe virtuale. Valdrin, kush rrezikon më shumë atëherë me Valdrinin? Dhe kur themi kush rrezikon, tek cili personazh ose nga këto mikeshat e tua ti mundet e toleron edhe një egzagerim, një gjë që mund të jetë shumë kutur. Ja, për shembull, postimi i fundit me Erën, ka qenë rrezikim. Një rrezikim. Paj, po, ka qenë një rrezikim, jo kë, i tjetri Zio. I Zio, po. Kë. Po, për shembull, nuk ka qenë një rrezikim, kë nuk është një fustan i zakonshëm. Kë nuk është një fustan i cili është pa më herët. Ka qenë një gjetje koleksionit Black. Pra nuk është një fustan që e vesh kushdo. Jo kushdo pranon që të dalë dhe. Është këpër në pjesë në fustanat e guximshëm. Që do më thoni e kemi pa edhe në faqën tonë, dje, sët, kanë gjallë shumë debate, sepse njerëz nuk kanë pas pritshmëri, nga tregu global kryesisht, nuk kanë pas pritshmëri kaq ekstravagante ndaj brendit tonë, por të them të drejtën, kë fustan dhe asë një fustan tjetër i koleksionit Black nuk ka qenë i rastëshëm, por unë e kam pa të nevojshme dhe kam dje si artist që duhet një vibe ndryshe, një gjë e re, e cila mund të mos jetë edhe 100% Valdren, por sa do seksi që do tjetë e kuruar dhe sofistikuar në kornizën Valdren. Ti ndan do të vetë, e kuptoj që është raport shumë i veçantë, është mike, bashkëpuntore, i rritur me to, por për shumë njerëzit që na shkruajnë dhe na shohin këto momente, dhe thotë...